Biraz önce Mona Formella. Erde Kiyoskan Esen'in top. Nasıl durt? Bel. Evet, durt yoksa suçlar Cidmon bundan sama çarşı. Çarşı numara sama ne? Erde aşkına bir park bırak. Ne? Tre. Kavatır. Beyaz. Bayan parpora. Kımda emaçkan bas. Korik şu ne? Elas koyayım, blank koyayım. Tatoranga. Elas koyayım. Hadi kızayım. Canım kopmuş. Kımber biraz. Dü dur. Burada mı şu kadar kadar? Ay. Bu şey ne durdun be? Durd. Sama haydi sen bas. Ne? Çok atlarda. Evet. Kom ben Mike'i başlat kom ben ziyaret bir perşafayım kom ben. Bir perşafayım kom ben. Bugün doğru ama daha kalabalık Amir. Evin gritte mi yard? Şkoyim propa. Teyhem. İlk yedim de durd. Evin şkoyim anır. Şkoyim tiyatran an. Bakın kemra. Ne? Sen durd şkoyim post. Bir çafim. Kom ben yat, brapa. A brapa. Eta. Dora, kom ben mait os propora. Dora mait kom bas. Be. E diat tash kom jor. Edhe shkojm mundon pak brapa me shku. Me do. Ne. Tre, katër, pes, gjopë të këthejnë. Këmë bërë majtë më ropa. Dë, lëngë, pojmë, që të rëngë, që anë më këtë lartë. Këthejmë që anë më këtë pushtë. Këmë bërë e gjatë të pora. Kumba dora diat vendoset dor ban belin përsa dora maç kën gjart edhe shkojmë brapa ne dë tre katër pes gjosh këthe kumba e maki bashkot këmbës diat i përqafim dy këmbët Shkojmë brapa. E në tash, gjendim durt. Shkojmë anën e djatë edhe në gjendim. Gjasht, një, dy, tre, kuatër, pes, gjasht. Shkojmë qëndër. Shkojmë tjetërë në anë. Një, dy, tre, kote, pes, gjosht, këthe. Edhe, të kujenë se fundit, shkojmë, ullëm fosht, i përqafim këmbët, hajde, kush mundet, këmbët kështë, shpinda drejt, nëse mundet, ose kështë, edhe, këmba, e gjatë, shkojmë prapa. Tash. Të në cash me prej token. Po, dritani krat.
Në Europa, edhe që dikush, edhe që së mundet, veç prova, sa ma shumë ishtë të kratë. Hajde, një, dy, tre, katër, pes, gjash, shtat, tët, nënd, dhe. Këmbë e majtë, më bashkë. Poi, chaturanga. Dort. Vem, post. Un batia a forpora. El shoim. Tash. Ale, mari frym. Pas, një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtat, tët, nënd, dhejt. Dhe hem, vëtëm i përqafëm këmbët, edhe ullëm shtruzë. Dhe një përndrejtje. Shkojnë që të nënë. Tre, katër, pes, gjasht. Shkojnë që të nënë. Një, tre, katër, pes, gjasht. I bëjmë këmë kërëqë. Edhe kësë. Në gjëjë. Bashku në gjëjët. Edhe pëshëm pak këtë pozitë. Të po forë. Pëshëm pak. Ndë kështë dhe një praktiku pa audio, po vëtëm i përcim. Hajde zjo. Këna drejt, këra drejt. Shpuda të këmë nga përmëshëni, mundin e imë bërështë, mundin e imë bërështë. Në që vjo ma letë. Shkën i gjëtësisht edhe me frimari, jo këtë peshe me qënë këmë. Shemë, shkën letë, një trupin, një dhe kushën, e vendosë dore këtu. Shkën dore ashtu, shkën prapë, prapë. Këtë letë, shkën, peshe në letë për porë. Një, dë, të, fatër, kemi më këtë prapë me shikun me dy kombre. Shkën. Shikojmë, një, dy, tre, katër, pes, gjatë, këtë. Po, trupin, të shvinda. Më spjodan shvinda? Jo. Edhe këmba tjetër. Një, këtë letë, me një frymë, koncentroni trup. Edhe ka dole, prindin këmbën, e në gjeni, primarjen, edhe është një ka dole, Ne, dë, tre, ko, pes, këtheja. Shikoj mes, të këmbë, dë. E shkuta të këmbë, të, tre, pes, gjo, këtheja. Gjo shmiden, relaxe të në qotë kunder të të mojë.
Etas. Qua në një. Unë i frym. Tash jeni. Dole dy durt. E pjesë shumë ma përpore. Edhe. Lecësh. Dy kënd. Shlo. Trupi shumë përpore. Edhe shumë për kënd poshë. Ne. Dë. Tre. Patër. Pes. Gjo, dhe e, ajde, relaxo shpingën qo, etar, basketëve, takimeve, vjen për shambull të ura, në gjënë, basan dhe jenë edhe 5, 6, ushtrime që shkën të ura në këmët, për shambull, mëse bën një këtë ushtrim, ju jam 2-3 opcione, ajo që ju vjen, më thonë, marje, shkonu, edhe mësë me bëhi s'ka një dhe, për shamë. A më shëni? Marë frimteja, që gjithë mund të shohë arë frimarje? Duhësht nuk po t'i shohim. E po t'a shohë. Au, wow. Se bani? Më se bani? Në me të shkonë kështo. Edhe. Ta është ju mund të një pozitë. Mund bëni, shkoni, që sheni kështu, këmbë, edhe shkoni prapa, shtrejnë, mund bëni dur t'i vendosë këto, ta lirë se pak është. Tani, edhe relaxo në shlime. Krejtë kështë trupi, defonën trupi edhe vetë. Ajde shkojmë të ushtrime që nga qëjtë ura. Ura është takë me e ljetë, edhe të ashtë në fundë e shumë. Shkojmë, kjo këmba të drejtë. E djata. Majten e vendosim këto. Tash, këtë. Por, me këtë dorë, këtë dorë vendoset lartë, të veshë, edhe shkojmë i përdredhje anash. Një, dora drejt, dy, tre, katër, pes, gjasht. E tash, rrini në pozitë. Trupi drejt. Nëse dikosh ka fleksibilitet në shku, nëse do këtë e shtirë, vish me dorë, të dorë atë të ngritë të lërë, edhe shkën njej për të redhe të prapa. Po, është edhe opcioni tjetër, bashën kohë. Po, kjo këmba, a në ashtë nuk bënë me levisë. Po, la të vje malet, ato e bëni. Mundeni me që dorën këto, e drejtoni krahin, kjo këmba nuk t'i vrej, që ashtu, hajde, një, 4, 5, 6, ne, hajde ullu, oh, hajde t'asht t'i drakëm, e njëta. Dhe do të në ngrisin ljo. Edhe shkojnë. Gjëksit, porash. Një, dora drejt. Dë. Tre. Kater. Pes. Gjosh. Kthehem. Dikush më dhe vendos dore këto. Tjetra shkojnë ljartë. Ose e më banë për kome. Posh. Edhe shkojnë. Pa e një për kome. Një, dë, tre, po, pet, gjotë. Një nga të më shkullë, në këmë dhe këmë në kënoqë. Qullë e më bërë. Pani.
Këmë bëja marë që të përpore, mëse që këmë bënë dja. Edhe të shkojmë në erë. Hajde, ishë pak në basë. Një, dë, tre, kotër, pes, gjotë. Këtëvejmë. Këtëvejmë. Hajde. Përpore. Pjanim me kokëllartë. Shkojmë që është. Para, nuk e lëshojmë. Hajde shkëndajt. 2, 3, 4, 5, 6, këthejnë. Edhe shkëndajt. I kruzim këmbët. I lërë kështo. I lidhim duke në basë. I lidhim. Hajde drejtër kratë. 1, 2. 3, 4, 5, 6. Hajde drejtoj këmbët, dhe sa mund të një shkëni për para. Ose nëse së mundëni, kapë një, këmbët foshë dhe të reqen të para të vetën. Barki, e prejkë me këmbët edhe gjyqësir. Pa da ndolli, kja arijet, me batik, edhe shkëm lartë. Për një natë kamerën tjetër, për një natë këtu, a për më shëne? Po, po. Hajë. Tash, dy durë të lartë, edhe shkëm pak propa. Tre. Këmbët. E, ose vë të qëndrëmë. Dhe janë dhe një lartë. Edhe. Rëdosin durët në belë. Njëjtë, durët, mërëndëm. Edhe është në drugën për përë, këmbët drejtën bëjmë, edhe shpër prapa. Ajë, një, dy, tre, 4, 5, 6, 3, gjithë mund të bëndër tëmë. Shpinda në propa e përë. Ajde të qërë. Shkujmë lërë. Dora djatë vendosit të. Bej, majtër, lërë, edhe bëjmë bëjrën e shpime dorë për përë. Edhe shkojmë këmbët drejt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, e për qatë. Në një frujëm. Shkojmë, dora maj, në bëjnë, këtërën, në gjithësën dërë, e shtim bëllën, për para, për bëdrej, e dhe shkoj. Një, dë, pës, gjokë, të. Një, dë, tre, patër, gjokë, të. Pojmë, ndërëm në dosë durët, namaste që është në basë, edhe njëkësmi, të cëni poshtë, edhe në dosë që në mezë të kramë. Dojto në dhe kratë edhe shkëmina. A për shënje? Pojmë. Atas, u tonë, pra arurin drejtë, gjyksë për pora. E këtë bo? Pojmë. E ka dojnë në frymë. Edhe shkëm pak nga këmë bropa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, të jenë për pojë. Edhe, 1, 2, 3, 4, 5,
Shkojmë, ullëm shrojtësë njerë, shkojmë për një përdrebje, dhe të mund bashkë si përrejnëse, dhe rëmë pak të përrejnë, hajde. Shkojmë drejtë, anën tjetër. Anën. Shkojmë drejtë. Anën tjetër. E tash, këta me vëllë një, fundi, jenë edhe 2, 3, 3, edhe shkojmë urë. Edhe të përfunda. Hajte vendrosim, këmbën, e majtë përpora. E këtë pa nama. Hajte të përtojmë kratë, edhe shkojmë pakë pro. Një, dë. 3, 4, 5, 6. Ajde shkëpër përpora, edhe e prekim komë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Këmbën, pëtëm e lakojmë, pëtëm e lakojmë. Prapë durët në mollë, edhe shkëpër pak në do. 1, 2, 3, 4, 5. Rate drejtu në kërme, edhe shkër për porë. Ate, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo, ju. Hajde në anën tjetër. Edhe e këtë një grupin, anë e tja. Hajde, shkoj, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hajde shkëm për barë, kushtë të mundet ka dalje me prejkë barkin edhe gjikësin me këm. Shka një këtë rekem, dhe të rrëdhe për shkëm ka drejtë. 1, 2, 3, 4, 5, mundet një ka barkë shumë dhe 6. Dhe akëm ishë pakëm mërë? Hajde shkojmë brapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zehen e drejtojmë këmbë. Pra, shkojmë. Shkojmë da drejtë. 1, 3, 4, 5, 6. Rrë pak e një atër, shtrej një shtrojt. E me edhe pari. Me një thëmim. Kepo. Thani. Kom prapa. Hajde dhe... edhe këmbë t'i lënë jashtu, edhe jashtu. Qashtu. Këthejhem. Eta, në një frimë. Këmbën e gjatë ngritni. Edhe, ndo me kapë me dorë, zogin e komës. Po, jo me tërhek, ka shpin dalatë. Jo me tërhek kështu. Me, mundi me lëndu gjurën. Po, të nëllë. Në tonë, kapëm e didur, edhe, sa të mundëm, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E qëmë? Këmë e dja. Ajde këmë vërmët. Sa të mundëm, dolgu, këmës, si ka njerë mundër me dhe mërë, ku nuk mundëni. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilë shumë. Në një frimë. Në një këtët. Në kapëm. Hajde. Zonë.
shpinën. Dy, tre, katër, pes, gjosta. Shoni, shoni. Hajde, dy durt. E tash, ndosini durt këtu, për fundi kombër, edhe tash kombër të një drejtë se po pengon që tja, edhe më ndoni mi më që ljot. Ndimani ka pak më durt. Një, dy, tre, katër, pes, gjost. Vëjë. Ale, e bëjmë një lakë një dhe të herë. Që ndimon këtë pjesë, hajtë, shkojmë kobra. I drejtojmë këtë durët, edhe shkojmë me komba, si jakim. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, No, dhejtë. Kanë të të këmë të këmë për më lirë për poshtë, në murë, në bëmë të shamë me durë, direkt edhe shkanë me këmë në murë, në ehtë edhe qëndronë pak. Atë një minutë, dy, pushanë. Adi, këthe e mishkitë. Tashë. Qërë, për të ura. Tur të këtë, edhe shumë qëtë, pranë për marjen, për të juve, në ndësit të këtë, edhe ka dëjnë të pratë me njerë, dhe rëgënë njështë, edhe me durë, dojët për vizitë, edhe shumë Bravo, Nele. Bravo. Bravo. Ka dollë, qafë, pëshoni, pëshë atë ashpa, e mbe që ti për para. Ti keni bëjë lumë. Hajde. Hajde, ka dollë. I që li prape, të ndroni të vetja. Për të rrimi, në një frim, edhe ka dollë, opa! Dë, pa, që në rëndi së në një kvartër, pes, gjosht, tët, tët, Non, vej, vejhen. Gap një këmbët? Me gjyqë të parë. Katër herë këni e bërë, dy herë këni e bërë dhe dy herë. Këni me bërë dhe bërën. Hajde, pra dur. Qoj? Ka dojë, ka një frimë, një, një, tre, vëtër, pes, gjatë, dojë, tëtë, nëndë, dhejtë, këtë një. Ama që. Ndjerë dhe të një, edhe njerë, a mërë të rrë, hajde këmbët për para. Bravo, hajde edhe njerë, hajde të ashtë lirojë shkime. Opa, hajde, op, një, dy, dhe, tjetërë njerë, këna me të shumë dhe këmbëllë, ose ta përseritim, okej?
Një, patër, pes, gjasht, shtat, tet, nën, dhet, dy, dy dhe pes, një, dy, tre, patër, pes, gjoni, bravo, një lutë. Hajde të këmbët për pora, oh, që përso, bashka një, ka gjyksi, e në shumë, ka pak, onash, I preferoj masi ta se mas basi kjo është me minuta se në studiu në ashtë ndrujmë që asë minuta ose dhej në shavasana pozitën e trupit e vdekur të zëdromi vetëm frimorje ose në format ndryshme ndryshojmë dhe njëhe mas e mbyllim me dhejt 5 minuta dhe koncentrojmë vetëm frimorje që të e pozit si që të e pozit këtë panjën e vetë Kur ju qëndroni në shavasana, edhe në frimorje, krejtë ushtrime që keni botash, gjithë që lize trupit, trupi i memorizan, i runa ato. Edhe keni me po alë, edhe në trejtë, me qenë asë ushtrimin. Edhe ju ljumë, kjo është një klasë ju shumë e letë, po e keni bo maksimumin e keni japë ka vetja, kjo është esenca njuka. Dhe maksimumin atër e atër. Këtë vështore. Ndërët. Namaste. Eta. A këtë diçka ndë një komentë, se diçka? Jo, për në tëtë kinqë. Se në plonë. Ashtë një se... Ashtë një e dirë. Pa lidhja. Këtë seansë. Back band, mundoni gjithëherë, bili 15 minuta, 20 minutje me praktikë, shumë e mirë. Unë ju ka aldo varantinë e bostit korizore dhe jënë të rancinshme këtë klasë, gjithë pjesë e trupit, normalisht, po edhe kjo shumë e rancinshme, më në përveti shumë e du këtë pjesë. Edhe kështu nëse dhe e kom pusu të klasë grupi, lidhje me që do t'indishim online, që është ajmë pësusin nga India, edhe kemi pas kontakt, po i ka 4-5 grupe njëjtë që im banë online atje, që një ndisi prej Vietnami direkt, edhe nuk po koordinohemi shumë e ko, për me mbojt, po a i ka mundësu që për mes YouTube, ose Instagram, ose Facebook, i qëtë live. Edhe i qëtë klasën. Për shambull, na të bisedu, i ra 6 e gjysë, këtu i ra 3 ora e gjysë. Mëngjes. Si zakonisht edhe i bëjnë mëngjes herët. Yoga, fillojnë. Ati i bëjnë mëngjes krejnë. Edhe i ra 3 e gjysë, dhe të su koordinajke. Masa ndi prap ka pas gjithka për sa rotation me bisedu. Masa ndi shtyti tonën. Tonën është sun salutation në ora 19. Që këtu i bjen 7 e gjysë mëngjes. Unë e kom pas me ndu si grupë, se cili mundet veshe veshë me po dhe me praktiku në shtatë i gjysë, po kur po jepë si grupë, edhe ju mu, po më shtirë një edhe unë e ju. Dhe përna bashka në kja. Grupë ndryshe e përcidim nëse mundet për mes kësaj këtë metodë kështu diqësh, edhe na me praktiku të njëjtë në kohë. Po tash unë e po bisedoj me këtë administratorin, ose nëse jeni edhe ju të pajtimit, po duhet nora shtatë i gjysë. Për mu okej. Edhe për mu. Shate gjysë me nxesë, dhe po? Shate gjysë me nxesë, ati është një mbëjt. Edhe... Po, për në të shetë, në panen, apo? Panen. Edhe që në shumica që i kemë praktiku, po, ta shumë një energjia tjehit që është po vjenë. Në jo me hapën edhe kom qepit, po, prej Tajlandës, prej Indis, prej Vietnamit, në atë ndryshme, se cilje ka atë betën, edhe bukurineve. Në një pajtimit nga flasim edhe në close group, që ju mundet me dhe veshe veshme për cilë, ose e bëjmë kështu. Mundet flasim edhe me administratorin, këtë vini që kemë që në kam në qita dhe pa imberojmë shumë, se për bëjmë një punë paljoshme edhe me shumë vullnet, që mundet me dhe unë ju shkuj nesër, e shtatë të gjithë gjohë për të gjithë edhe e për cilën direkt. Ta salutation formën e ati, direkt për imbis. Ata, për të shpërtanën, apo?
po mbrëmje edhe dy mesatër mi pas. Unë e para po personte, po njoni diçka i dul, një pun, shtu që tash ma mirë kjo javë të këtë ushtrime, edhe gjithë me ata dy mesatër, atër mundëm, nëse doni më ndëgju, ka shumë të real, janë shumë interesant, informacione, mundëm e bo mbrëmje. Nëse e bojmë paradit, atë mbrëmje e bojmë me ata dy mesatër, ose e ndrojmë fakturën. Jemi në kontakt në vazhdimisht. Ne vëllë nga Kifri! Nga dyja tjena en! Në shumë, në këtë prekulturën e burën, super. A jarë fështirë? Heq, veqe ujë më bo. Të mos kjo ura më ka peqin shumë. Ose, gjatë këtë posve, këni posë për redje propa më propa. Dhe odo u gjeru trupi dikure dhe së me startu me njerë me ura, atëra jo veç. Më tonë edhe më smeljëndu trupin gjatë ushtrimeve, shku ka dalë dalë, të më gjemë mështë. Pra ke pak sfidu se po ma mirë, është diqka ma... që në motivë po ma mirë e ma mirë. Rancë e fillën, të të shkanë me milimetra, me ka pak, edhe diku trupi lirotë, unë edhe vetë e këmë po. Së ku mujtë me bëtë dësha një ushtrimë, kërë e këmë praktiku tërka përherë, e tërë ju në bëfasu, e bona ose edhe në bëfasën trupi, kur janë isë me njohë, ka pak, të praktiku. Kështu që faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë të mirë, shumë të lumtur, happy. Shumë pozitive. Gjithmonë. Me gjithë ty. Faleminderit shumë. Edhe natën e mirë shtiem. Natën, gjumë të mirë, natën. Thank you.